Mirësori rikthyet në program. Pas hapësirës publicitare do gatuajmë sërish tashmë me recetën e dytë. Lina ka vendosur të sjellë një recetë tipike turke, se kur është sultanin mes turke është ajo, që është lezeti i sultanit. Përpara vazhdimit të recetës, po. Ta provoj çikun. Provoj se e ka haka është. Romeskon. Të mirë që është. Do ta bëni se. Ndihet speci. Pak fare spec djek s'kam vëna, dhe dhe sa që shumë pak. Shia e specit dhe perimeve të pjekura në fur, të ju e dini që kur perimet piqe në fur, jep një loj shie tjetër, imaginoni t'i pishni në saq. Kanë shumë aromë, aj, ti të shie. Me dru, me gjëra, kështu është fantastike. Recetë të cilën duhet të aboni, se s'bën. Nështë një salcë fantastike të cilën mund të shëqeroni me kjofte, thalinda. Edhe me kjofte më përqemu, po me mish, me pesh, me buk, me perimet, pjekura, me gjitha. Êshtë këshu, salcë universale. Ta. Mund të përdoni, si të doni ju. Tani, njësi me recetën e dytë, qarë është kjo? Me këtët sultanit tonë. Ky është lezeti sultanit. Japim, japim për bërës. Po, japim për bërës. Atër, këtu kam 250 gram mish vici. Do të përdor gjys speci jeshil, gjys të kuq, do të përdor 2 patëlgjane, domate, një lugë gjalp, një lugë speci koncentrat salt domatesh, do të përdor qumësht, tu kam djasë që shkrin, kam një lugë mjel, gjysëm qepe, kri piper normal që duen, dhe pak ujtë do shof në kur të skuq mishit, do të ashtot. Po e se me dy fjarë si do veprojmë. Filimish do të marim patëlgjane, do t'i vëmë në i ta, do t'i shpojmë, kështu si që do t'a bëjmë tani. Me shpojmë. Shpojmë, okej, se sporin t'a tregojmë se gjithë din t'i bëjmë. Do t'i shpojmë, do t'i luem e pak fare kri, pak vare vaj dhe i vëmë të piqen 30 minuta e duan këto, me 220 grad, furën e ngrohë që më parë. E shikoni që kanë marrë atë ngjyrë në sipër që dela si ngjyrë kafe dhe vjen dhe aroma, i hishni dhe i lini më njanë. Unë i mbulova, i poqa më parë, natyrisht se kam kohë, i kam këtu edhe i kam mbuluar dhe me i plasmas kuzhine që të mërin pak të vakta, sepse nuk i duat ftohta. Dhe ju mba si t'inzirni, do i mbuloni, mund t'a bëni këtë proces edhe 3-4 orë më parë, ose i ditë më përpara. Po, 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 po. Janë me qeset të mbuluara pa tulxhanët të cilët kanë kaluar në furë. Ne, si shta linda që mos bjëm përsëritje me njëri tjetrin, për efekt kohore kemi për përpara gjithë cila ndodhë krejtësisht. Unë këto do t'i largoj. Ta shi qëfar do të bëj? Fillimisht, do të pres mishin në copat vogla. Pra nuk duhet mishin grirë, po mishin copa-copa që mos pishit fibra. Ti grim mishin. Ti grim mishin, copa-copa. Kjo është. Do t'gri mishin, pase do t'gri qepën, do t'gri specat, domatet. Përdoni domatet më dhaja, po unë kësha këto të vogla, ma pëlqenë më shumë këto. Kujtua me këtë ta grim mishin. Se ku e kishtë të gjuar i me bigu ka qenë e vogël, ku ka qenë qerdhe, ma dje? Po. Dhe me edhe një ditë në shpitë më thoshte, gimishim! Ua, shpirë t'i vogë. Gimishim! Ta që po thotë kjo? Që mu kujtua nga grirë e ja mishit. Atere. Do grimin e tani? Mishin. Mishin, e grim mishin. Prit tani. Po. Ripozicionohemi ashtu. Po, shpërndajmë gjërat. Unës. Edhe po. Dhe gimishim. Dhe unë tani do grimishin. Me gjys lykë të herë. Po, po me gjys lykë, po. Po kërkoj thikën e madhe, kam këtu këtë. Okej. Kemi thika sa. Atere, mishë të agrim në copa. Ja, këtë masi duhet këtë mishë. Naturisht të që janë shu si lapra i heqime, së për këto mbetën të forta. Okej. Letë këtë pak dhjamë, sëpse shie jep. E ka shumë njërës, e duan shumë mishin me dhjamë. Po mami ime, babi ime, pa dhjamë se fusë një ngurë. Po pra ka shumë njërës e cilët nuk preferojnë mishin pa dhjamë. Po shumë unë në dhjami nuk e hatot. Asun. Nuk më shionë, nuk më pëlqenë. Asun i qëfare. Por më stënë që në një disi tjetër. Nuk më pëlqenë, rali. A edhe unë. Ka njërës që kur më shojnë mua duke ngrënë mish, të unë si jam në i mish ngrënës, është të se qëfarë, kur më shojnë duke ngrënë mish pa dhjamë, thënë, po si e ha njërë, ajo shia tek dhjami. Ashtu të është të pami. Po. Në ata është të mërshme të hashme të të drejtën. Shfitime ashtu bënte, kocka e mishet gjitha. Po. Oke, ajo është e shumëtuar. Po nëjse familje dhe bënte. Jo, jo, brënda shpis pa tjetër. Po, brënda shpis. Ta që unë po eqte që ka kjo këshu si. Të sështë i dhjamë është që kësi la, për më duket. Unë nuk ka dhjamë i farët. Ti di që unë fillë edhe këndoj, kur kam njërës të tilë këshu në... Në kam suar një kushëriri im. Dhe më thënë, kur jam në dark diku me njërës që... Më thënë, bëjnë këto, dhe ti s'ke nga jam banë, se mund t'je dark familjare, tjere, tjere, apo këti unë. Që ti ti filloj bëjnë... Me vetën time, që mos ta dë gjojnë. E vërtet, sa bezdis. Rritu ke bërë.
Tamam, sa bezdisë, vërtet. Bezdisë është. Tani, pra, unë po e pastroj nga këto këshu. Pra, mishin në këto copa kajtë vogla duhet mishin. Okay, tani, nga, pse ka ardhe emri lezet këti? A, të nuk lezet e di, u kërko, u mundova të gjej pse kështë marrë emrin. Një histori, kë? Zgjeta një informacion që ta thoja pse ka qujt. Po. Mishi, loj mishi që duhet jetë, mund bëhet me çdo loj mishi, apo duhet viq? Ose qingji. Ose qingji, qa është? Ose qingji, ky është viq. Viq. Edhe me qingj del shumë mirë. Edhe me qingj, ja? Okej. Okay. Mund të bëhet me të dyja. Po, me këto të dyja, po. Varet domethënë çfarë qefi kanë zonja, çfarë i pëlqen mishi, domethënë çfarë mishi kanë qef ato. Po. Po më i përdorshëm më mishi i viç. I viçit, po. Domethënë është më i shpesht. Unë nuk e kam shumë qef mishin, po këtë radhë kur isha aty në Korfu, ti e di që unë greqi kam problem të grënë, nuk di çfarë taj, sa ato të njëjtën gjë, njëjtë menu e gjen këtë gjitha. Nejse më, nuk po zgjatem. S'po ankohem. Dhe gjeta pas e para se ti kishe gjetë një tavernë Stavros ose si u qumte. Kam ose bërë reklam grekve. Po, ishe e mërë koti, gjysma Stavros quen ato. Po, e vërtet është dhe kjo. Edhe, thash unë, hajtë më po shkojmë se le dzova revjut, po shkojmë. Po kam grënë një mishë më Alban që unë si hajtë to mishë të qingjëra gjëra. Kam e. Uasam ka shi ju. Dhe po më shko menja prapë. Prapë, po. Kisa more recetën ti e kizakon, jo me recetë apo s'ta jep? Jo, s'kishte receta, ishte mishi shumë. A, ishte mishi, loj mishi. Jo, recetë s'ki... Ku kishte recetë aty të shi ti? Jo, jo, mi mire, di më, di kotë, pretendime kam dhe unë. Jo, të keqen, mos pretendo. Ato ka ca gjyre që ne dhe do i bëjmë, se natyrisht unë dhe frumzojmë kur bëjmë utime. Po. Po, a ishte loj mishi të qingji nuk e di, ua sa shi e thash pas ka këj mish. Si ka qenë qingji? Qingji natural? Ka ngrënë barë? Kishte një shie, ua, thash pas ka, u këtë unë, shumë vite që s'ha një mishaj të mirë. Mirë, me që jemi këtu... Ja, dhe unë këtë për e mbaroja. Jo, mbaro ti, se unë kam një njoftim interesant për të bërë, kështu që duat ju them që shumë shpejt në program, në Top Channel, praktikisht njëzi program i ri, i cili është Shqiptarët për Shqiptarët, keni parasysh është një program i cili ndihmon shumë njerëz dhe unë dua në këto momente që të keni edhe numrin e telefonit edhe emailin të cilin do ta shfaqni pra ja tek është në ekran histori@topvizchannel.tv. Shkruani historinë tuaj ose kontaktoni në numrin e telefonit 068 40 85 49. Shqiptarët për Shqiptarët ju vjen në ndihmë, një program i cili është realisht ka bërë shumë bamirësi. Ka ndihmuar shumë njerëz. Këtë sezon do të jetë në Top Channel. Nëse keni nevojë për ndihmë apo jeni dikë që dëshironi të ndihmoni, keni një fëmijë që po lufton një sëmundje të rëndë apo doni të falenderoni personin që ka qëndruar afër në momente të vështira, ne jemi këtu për ju. Numrin e telefonit e keni poshtë ekranit dhe sigurisht edhe emailin tuaj. Shkruajeni aty dhe bëhuni pjesë e këtij programi. Ndihmoni veten, ndihmoni të tjerët. Bëni surpriza, është vërtet njësi shumë e bukur. Shumë iniciative bukur. Është shumë i bukur, është program shumë i mirë, në fakt. Po. Tani. Tani, unë deza pianurën, të ngrojë tigani, bura mishe dhe të shtoj pak fare ujë. Pra nuk do të askuq me vaj. Do t'i edhim pak ujë, do t'i vë ka paku dhe do t'a lë që... Vaj fare, ha? Jo, do t'a shtoj me vonë vaj. Tashi unë do t'a lë vetëm me ujë këtë këshu, që të më zbutë. Po pse bëhet kjo me ujë? Po dhe që të zbutë të qikë që të mos t'a forcohet mishi. Tash i varë dhe sa i butësht mishë, ka mishë... Varë nga mishë? Nga mishë, po. Ka mishë që për 2 minuta në tiganë bëtë, ka mishë do më tepër, të zonja do të ashojë në basë të mishët që ato kanë zilur të gatuaj, dhe me të. Se kisha parë ndo njerë këtë metodën e bësisë mishët? E bëjnë edhe italianët nga njerë, edhe unë përshu kur bëjë ragun nuk sku qepën dhe pasaj hedhë mishën, jo, bë mishën pasaj shtoj qepën, sepse qepa digjet, që që mishët, dhe me të ndërko që ti sku që mishën qepa digjet, atërë unë që bëjë, sku që mishën shtoj qepën më mbrapa që ajo zbutë dhe nuk më digjet. A kupton jo. Po jo, këto truqet janë ato të cilat na ndihmojnë që ne të gatuajmë ashtu siç duhet, se ndonjëherë i bie më gjatë dhe nuk na del as produkti siç duhet. Këto truqet pastaj na ndihmojnë që ne të kemi mundësinë e realizimit të recetave ashtu siç duhet. Pra, mishin e grinj. E po ma një tjetër? Po. A, e bëka kjo zhurë? Bëna jo zhurë. Po ma një thik tjetër? Okej, thika kemi sa të duash, po, po. Këtë duash ti? Mund t'apim dhe dyqan. Tani do të marrë... Është dyqani, është komodita home. E kemi, e vërtet. Atere, do të marrë një pjesë nga speci, një pjesë, dhe më dhe nga i kuqi dhe nga jeshili, dhe do të grije dhe qepën, sepse këto unë më pas do të shtoj ke mishin basi mishit mjetë zbutur pakë. Okay. Pra mishin vetëm me uje kemi vënë. Atere, do të agri specin në copat vogle, ama se turqit kanë shumë recetat mira, këshu, ba, ba. E kanë, po e kanë edhe, tani,
E kanë pak të rëndë. Po, goxha të rëndë kanë. Goxha të rëndë. Po, e kanë. Po, nga jerë të ashtë edhe i duëm, Alban. Se në afron me guzhinën tonë. E vërtet, e vërtet. Ndërko, mos haroni të shkruani në shtëpin tonë pik.të, që është faqja jonë zyrtare në Instagram. Ju e dini që ne aty, pa diskutim, gjeni gjitha video, diçka që do të program, recetat, mënyrën e realizimit, pa diskutim, para programit, gjatë programit, foto, etjere. Dua që të na shkruani për çfarë lloj gjëje që ju dëshironi. Për shembull, un po lexoj shpejt një dy mesazhe kështu në ajër, po them, pa i nxjerr fare në ekran. Mirëmëngjes, dhe sezon të mbar. Këtë sezon ju ndjekim dyshe, pasi jam në pritje të ëmbël. Me zor pres recetat tuaja, urime. Urime për bit. Shumë urime dhe si thuhet në këtë rast është shtat zanit të mbar. Shtat zanit të mbar. Po mbare mirë. Mbare mirë. Dhe faleminderit që na ndjek. Ndërkohë, një mesazh tjetër shpejt. Përshëndetje, ju uroj sezon të mbar. Faleminderit për recetat e zonjës Linda. Ju ndjek çdo ditë, jeni fantastik. Alban, provoja atë salcën. Kalofsh bukur. E provova, pra e provova. E provova dhe ishte super. Të të ndihmoj të i gjon. Jo, Alban, mbarova, faleminderit. Vetëm ma kontrollo po pak mishin, të lutem. Ja, ky. Ky joni duket i njom, kështu që i but, se thash i njom. I but i themi mishit, po. Mish i but. Po. Tani, ky lëshon edhe yndyrën e vet. Ujin e vet, po lakshtirën e vet. Ujin lakshtinë e vet. Po edhe yndyrë se kishte dhjam. Po, pak, pak, kështu po, shumë mirë. Ne tani këtu do të shtojmë specat që gliva unë bashkë me qepër. Po. Do të shtojmë dhe pak vajulliri, pak krit piper. Dhe do t'i vëmë që t'na... Po, jedhe... Pak vajulliri, unë. Shumë, edhe pak, Alban. Edhe pak. Po, edhe pak. Ja, të kekim. Po, shumë mirë. Krit piper do shtoj unë, më falë, Alban. Ska që. Unë t'i jetë, ja, t'i jetë piperin unë. Po, t'i jetë piperin unë shtova kripën. Pra, në basi e lam mishin që t'na zbutët, shtojmë këto perimet që kemi këtu, po. I përzije. Po. Do të shtojmë dhe këtë koncentratin e kësaj domates, po. Pushit e përdojnë interesant shumë, bires ato kanë koncentrat speci. Po, është e bënjë dhe në Kosovë, ajvari. He, bravo, si puna ajvarit e kanë edhe ato. Puna e ajvarit. I përzi. Po, ajvar, duke si... Po, pra... Ajvar. Po, tamam. Do t'i lëmë këto këtu që t'na skuqen dhe t'na zbuten ndërko. Dhe unë do t'merem me këtë si bechamel në thonjëza që themu. Po. Baza jo është faktikisht. Edhe do të përdor këtë tigani që kam këtu, Alban. Atëre do të jetë gjalpi, këtu kam një lukë gjalp. Është shumë, do me thënë, nuk do japim atë rëndësi si që kur bëjmë bechamelën që duhet. A, do më bësh një punë, Arban, se s'kemi kom duket. Shumë, këto patëllxhane do t'i heqësh të lëkurën, se do t'i marrë vetëm punë. Po, mija, tani, tani pa tjetër, vetëm të kontrolloj një qik e-mailet gjërat që cilat vinë. Okej, ja, të kjanë, atëhere. T'ja heqë lëkurën, më thëhe. Po, po. Okej, dhe këtu. Atëre, këtu në tigan, në këtë tenxhere e vogël, kam hedhur një lukë gjalp edhe një lukë miell. Dhe do t'i lënë në këtu që t'na skuqen pak, pra t'na marrë pak ngjyrë edhe mielli. Më përru ku hiqë ka kjo, aq kollaj? Urdro? Nuk ku hiqë ka aq kollaj kjo lukë kurat. Që ka qitë, mendova që ishte shumë si e specit. Mendova unë... Të t'jap një thik, t'ja i bëjmë të dyneve. Ja, kështu t'jap një thik, një thik. Ja, Alban, kështu, si shife Linda si e bëjmë kështu. Opa. Opa, Linda, një sekund tani, me tërgo këto... Truqet. Këto truqet e vogla, unë po heqë picira aty. Ja, këze, kështu, e fut thikën. Edhe e qonë poshtë, opa. E, po kështu po. Unë dërko do të në presë për gjysë edhe domate, se do t'i shtoj këtu ke kjo. Po. I këtë i gani. Ose po të duash përziti këtë të mere mu me patë të gjarat? A të përzi unë? Ha, për përziti këtë pa. Se nuk... Pa, shumë. Qutë të rrishë, gishtat e mi prej salqiceje, nuk punoka në këtë drejtim. Pa. Tani, që ati bëjmë kësa vetëm të atunë? A përzi e po. Përzi e mirë, që të më skuqet... Po du të përzi e dhe mishi? Jo, jo, mishi mirë, s'ka gale. E përzi të dyja, unë qketi, jo. Ok, shumë mirë. I përzim të dyja, pse jo? A da i kemi dy duar për të përzirë dy tiganë, një kosishtë. Tani, unë patëllxhanët pasi i qërova, do t'i presë në copa. Patëllxhanët? Po, patëllxhanët. Do kalojnë gjë në frullator?
Po tash edhe mund t'i kalosh edhe mund mos i kalosh. Unë them jo, sepse në copat vogla po i bëj. Kështu që lezeti sultanit që nga hëm. E mirë ka pamjen apo jo? Paktën se shihen nuk e diskutojmë. Shihen ka fantastik Alban. E mirë. Pa. Pra, po e gri imët, patëllxhane, në shtypni dhe me pirun, si të dëshironi juve, po... Shtypet a i me thonë... Po, po, unë të ashtë i s'ka ma qëko që tri ta shtyp, këshu që... Atere, po laj duar dhe do të merën dhe me këtë pjesën. Kjo u bë, vetëm hidhë i syksaj. Po u bë, do shtojmë qumshin Alban. Ja shtojmë unë. Jo të gjithin, do të ashtojmë pjesë qumshin, shtoj gjysman. Okej, hajde ma i ti pra se do të aprishin unë, bishamberin e thot, ishe lezetin e sultanut. Edhe nuk t'ingon edhe aqë mirë. Këtë nuk pëtë shumë e dromë të s'ka. Ja, ja, për s'ka ka doqëm edhe djathinat. Po ta përzishti jemi okej. Tani unë do të qëtoj domatet. Shtë ajo, shtë ujshtë të mjellë, shtë ujshtë të mjellë, shtë ujshtë të mjellë. Tu do të qëtëm domatet. Ju përdorni ato të mdhajat, nuk karën. Si vetëm i që janë i lukurën, para se ti përdorni. Pra, më trash. Gjithim prapë qumës. Një pik fare. Pra, do përdorni 125 ml qumës, jo më shumë. Do të regullosh me kripe piper, Alban. Do të regullosh njësë ata. Shumë njështë, ata shi s'kamë në më digjet. Jo, okej, largoje. Ta largoj këtej, mirë. Shto kripe piper. Ku e ka kjo këtë gjënë këtu? Mi. Gishti. Shtojmë pak kripe. Qik piper. Qik piper. Ja dhe piperi, piper. Dhe do shtojmë djathin që shkrin këtu. Edhe djathin që shkrin. E po, ta shkallon këtë në zëtësia kjo se... Shkrin, po, po, e largove për momentin. Ta shi ajo, duhet ta bëdë shu si një masë. Se këso lezetin e këtë djathi që i shtonë. Ta shi unë nuk poshtoj më domate, boli kemi këto. Tani, aty këtë nxerë do të qëtëm dhe patëllxhanat. A, tu, tek salca. Tek salca. Pra, tek salca të cilën ne vendosëm që hodhëm mjelin, gjalpin, kripën, piperin, qumshtin dhe u bëhë këshu si... Në fillim duket si beshamel, po s'ka lidhje me beshamelin. Jo, s'ka lidhje. Shtojmë edhe patëllxhanët e qiruar dhe të prerë dhe të pjekur para praktikisht sigurisht. Po, do shtoj një pikë qumësh. Një pikë qumësh. Prandaj thash unë mbaj qumshin këtu. Prandaj si çikun mos. Po, ndizë pak, po. Shumë mirë. Tani domate shtojini gjithmonë fund sepse je freski pjatës. Domatja. Një e drejtë, edhe kjo. Tani unë do ta largoj këtë, e kam gati, këtë po e fik të timen. Do ta spërkas edhe me pak krip, do të mbasi edhe perimet e këto. Tani po e pastrojmë këtu Albanse. Da, po kjo mund të hajtë edhe kështu patë. Po, shumë e mirë dile, po aji sultani e kishe lezeti me këta. Jo, pas ka pas pikën e fajtë sultani. E shkreti sultan. Oke, to po i largojmë dhe po bëjmë i gati të prezentojmë pjatën. Dhe ja ke shpikur ndë një nga këto gocat e haremit, e sigur. Qa the Alban? Dhe ke shpikur ndë një nga gocat e haremit. A, me siguri. Sultanëm. Sultanëm. Kjo ka lamet? Kjo që ka shumë e mirë? Hore, pse, kotë bënd të sultane? Jo, me jo. Ua, që farë arome. Aroma ishte fantastike, a? Ta shi do të prezentojmë. Ta një do e prezentosh? Ta. Super. A, ndojët pak, do së përkas me pak fare kryp këtë, që kemi kryuar këtu si gjellë. Dhe do të shpërndajmë bazën tonë që janë patëllxhanët me kremin, me salcën, me djathë që kryuan. O, përëndi! Shumë mirë kështu të hatë. Këtë me qa bukë Albanë. Ne apë dhe me piru, a... Si të navi! Në të hamë. Si të navi! Dhe si për i vendosim këtë si gjellë që kemi kryuar këtu me mishin. Sa e mirë që duke... është e shkëllqyre me që... është e nga po reksi. Unë s'duhet ha. Asë unë s'duhet ha, po do ha. Kjo julka, kjo nga ka edhe gjithë se kjo s'ka shtuar pesh, kjo do t'a haj. Unë të hamë të sot, mund t'a bëj këtë sakrificë të madhe. Aman, të lutem sakrifiko për ne. Edhe për mua, julka. Aman, të lutem se qenë ka fantastike. Mund t'a bëj për jo. Shëshëria për këto punë. E, bërtet. Qyqyr që ju kemi ju që hani, e ne që s'hamë. Ah, si ishte. Okej, mirë. Kjo është... Lezeti sultani! E që pas kap ditë edhe sultani, me këto lezetet e veta. Okej. Ala met lezeti, po që lezet, lezet. Si thonë lezeti turqisht, apo lezet? Lezet, më ne kanë ato lezet. Turke e kemi dhe ne. Ja dhe kësh dhe... Pra, tu kemi. Kemi Spanjën dhe Turqin. Dhe Turqin.
Dy do bëjmë që gjiro në përbot me këto recetat me, se mu pëlqenj shumë këto nga guzhinat e botës. Edhe në pëlqenj shumë nga guzhinat e botës. A mund ti? Jo, nuk e hatu tani. Apo këtë do aprovosh të Elban? Do të aprovojmë pa tjetër pasi unë të bëj foto të rastit që ju të shihin në faqen tonë zyrtare të Instagramit në shtëpin tonë pikë të cëhë. Edhe një herë, tani përpara se ne të largohemi për publicitet, më lejoni t'ju kujtoj edhe një herë ato çfarë thash pak më përpara. Që ju mund të shkruani histori@topvizchannel.tv për të dërguar historit tuaja, për të kërkuar, për të ndihmuar dikë, sepse fillon programi Shqiptarët për Shqiptarët, kështu që unë po citoj ashtu siç duhet që të jemi sakt. Nëse keni nevojë për ndihmë apo njëni dikë që dëshiron ta ndihmoni, pra nëse ke dikë që dëshiron ta ndihmosh apo ke ti nevojë për ndihmë, keni një fëmijë që po lufton një sëmundje të rëndë apo doni që të falenderoni dikë që ju ka ndihmuar shumë, pra janë të gjeste të cilat vërtet janë të nevojshme, por ndonjëherë nuk keni mundësi për t'i bërë. Shkruani pra siç e thash, histori@topvizchannel.tv ose kontaktoni në numrin 68 40 80 549. Programi Shqiptarët për Shqiptarët po vjen dhe do ndihmoj shumë njerëz. Jemi shumë të lumtur. Jemi shumë të lumtur për këtë. Faleminderit Palma Nuc. Sa. Që na ndihmon me gjitha frutat e thata. Faleminderit Komodita Home për thikat, për pjatat dhe jo vetëm për dy sheqet. Kemi fjetur e hatë këtë vit, me thënë të drejtën, se ka qenë... Në Rankoska të rehatë. Po, po. Alban. Femi pas pak.